Depot e ujit të pijshëm të fshatit Nepravisht, e poshtme. Siguria është zero. Higjiena është mund ta quajmë kancerogjen, jo higjienë. Siç e shikoni, të gjitha tubat e ujit të pijshëm që furnizojnë Nepravishtën kalojnë ndërmjet këtij kanceri këtu. Dhe te kjo depo mund të vish kur të duash të urinosh ose të tentosh për shembull të helmosh fshatin. Gjendja është katastrofe. Depot ka nevojë për rrethim, ndriçim, që njerëzit mos kenë akses të afrohen te depo. Kjo është situata. Nga Nepravishta. Nuk është qelbësirë. Mbretikockat këndojnë për mbrekulli. Nga Revania e Nepravishtës, nga depot që furnizojnë fshatin Nepravisht, në një sistem katastrofik, anti-higjenik, kancerogjen mund të quhet, ju përshëndesim. Po drejt e këta kush është Aliu, Titi, Qelorat, Duhet kjo, o kjo, o kjo, po nga merr mendja duhet kjo. Një të boja e Këto janë.